po ishe detyruar të rija me disa të rritur, të cilve nuk mund t'ju ikje dot. Më në fund erdha dhe jam shumë i gëzuar që sot shikoj të realizuar këtë dëshirë për të krijuar një qendër të vërtet formimi artistik dhe aktimi për fëmijët. Jo të gjithë nesër do vendosin të bëhen artist, por në këtë rrugë, duke marrë edhe këtë ushqim të veçantë shpirtëror dhe estetik, patjetër që çfarëdo që të bëni nesër do jeni me siguri më të pasur. Më të pasur në botën tuaj të imagjinatës, të mendimeve, të shikimit, të dëgjimit, të folurit. Dhe për këtë arsye ne duam që këtë mundësi të re që i krijohet fëmijëve këtu në Tiranë ta bëjmë të mundur edhe në qytetet e tjera. Po ndërtojmë një qendër të madhe dhe shumë moderne fëmijësh në Korçë. Kemi një tjetër projekt në Berat në bashkëpunim me drejtuesit e bashkive të qytetet e tjera. Po kërkojmë të nxisim këtë proces për të pasur një rjet të tërë kombëtar ku fëmijët që kanë dëshirë të hynë në këtë labirint magjik të tingujve, të ngjyrave, të fjalës, të mund ta kenë të mundur. Dhe padyshim për të lehtësuar edhe mbështetur edhe prindrit që kanë nevojë që krahas përpjekjeve të tyre në muret e shtëpisë të kenë edhe hapësira tjera ku të mund t'i japin fëmijëve të tyre mundësinë që të socializohen me bashkëmoshatarë, të dëgjojnë mësues që mund t'i udhëheqin me kujdes për të marrë sa më shumë nga ky ushqim i posaçëm shpirtëror. Patjetër që Tirana është shumë e madhe për një qendër që nuk është e madhe sa Tirana, por duke parë edhe pjesëmarrjen, duke parë pastaj edhe si do të zhvillohet qendra në vijim, me siguri në këtë eksperiencë mund ta shtrim edhe me pika të tjera më lokale në njësi të ndryshme të Tiranës. Sidoqoftë, kjo është një eksperiencë e re, e bukur dhe patjetër që varet shumë nga prindrit, varet shumë edhe nga mësuesit se sa do ta bëjnë të vlefshme për fëmijët. Sidoqoftë, puna jonë nuk mbaron këtu. Ne do vazhdojmë të kemi vëmendje për ta përmirësuar në vijim këtë qendër, sepse është një eksperiencë tërësisht e re. Qendra ka ekzistuar si emër, ka pas disa mure dhe disa hapësira tërësisht jo funksionale që nuk kishin asnjë kusht. Sot është një realitet krejt tjetër. Unë nuk dua të zgjatem më shumë. Dua që ti falenderoj prindit që janë këtu sot, ti komplimentoj që kanë zgjedhur që t'u japin fëmijëve këtë ushqim të veçantë, të ftoj prindër të tjerë ta bëjnë të njëjtën gjë dhe t'i uroj një vit të ri të gëzuar. Viti tjetër fillon me këtë qendër dhe shpresojmë shumë që koha
I odem do nekakvi drejt, po da nam so jede nese si, ta përmirsojmë edhe më shumë atmosferën dhe si ta rrisim edhe më shumë cilësin në këtë rrugë të re të bashkëpunimit me prindrit në funksion të fëmijëve. Këtu janë disa mosha, nuk janë vetëm fëmijë dhe një moshe, dhe kjo e bën edhe më të larmishme, por edhe më komplekse punën e qendrës. Kështu që dua ta anonimizoj se prania e prindërve dhe nxitja e prindërve është një rëndësi themelore. Dhe sa më shumë prindrit janë përfshirë, dhe sa më shumë prindrit na drejtohen dhe ne për të shprehur jo vetëm shqetësime, po edhe sugjerime, aq më mirë do të bëhet kjo punë e përbashkët. Respekte prindërve, gëzuar fëmijëve dhe patjetër edhe suksese drejtuesve dhe animatorëve të qendrës. Duke menduar që pse s'po mbaroja, kuptova që jam në pozicion shumë mirë sepse më vjen dielli. Edhe ndërkohë po marr temperaturën normale pas një periudhe jo fort normale nga aty ku erdha. Shumë faleminderit.